Zoti Balliu, a mund na thoni pse ishit sot në gjykatën e Tiranës? Sot ishte një nga gjyqet për protestën e UNAZ-s. Sot prokuroria paraqiti dëshmitarët dhe të ashtu quajturat prova, dhe të gjithë dëshmitarët janë efektiv policie, duke fillu me Klevis Karafilajn, që është një polici cili pretendon që unë i kam thyrë kraun në dëshmin e vetë, pavarësisht se ky ishte po njëti efektiv policie që mua më shoqëroi në rajonin numër 6 dhe patjetër do kërkohet në kamerat e rajonit numër 6 të asaj dite, sepse unë kam pasur shikimin të kompromentuar për shkak se mu hodh një Sprite në sy. Thënë kjo, unë sot duhet ju paraqes jo që kemi plot 2 vite, 3 vite që merremi me këto gjyqje dhe gjyqjet vazhdojnë, pas një jave jemi prap këtu dhe ndërkohë që asë... Të lutem pa ju ndërprera, mund të na thoni ju keni cilësinë të pandehurit në këtë proces dhe për cilën akuzë? Po, akuza... Janë disa procese që lidhe me unë... Të gjithë proceset kanë një akuzë. Të gjitha proceset, pavarësisht se janë me gjyqtarë ndryshëm, të gjitha proceset kanë një akuzë dhe prokuroria duhet i bashkojë këto, sepse është për të njëjtën akuzë, për të njëjtën çështje. Unë jam i pandehur, banorët e UNAZ-s janë të pandehur dhe dëshmitarë sjellin efektiv të policisë këta. Efektiv policie, të policisë pushtetit. Jo të policisë shtetit, të asaj policie që dhunon artist, të asaj policie që ndron 7 versione ndryshme për vrasjen e Klodian Rashës, të asaj policie që ka dhunuar pedagog, si që pat dhere në fundit, të asaj policie që ka dhunuar 33-at, me dëshmit e kësaj policie këta kërkojnë të na arrestojnë. Tani unë për ju jap të juve një raport, ne kemi 3 vjetë që themi që tu nuk arrestohet asnjë për as inceneratorët, as për UNAZ-ën, as për 184-ën dhe i kanë dhe thonë që për 184-ën thotë ka kaluar afatet. Mua gjatë karantinës, policia më erdhi në shtëpi, gjatë karantinës kur ishte Edi Rama me ushtri në përrrug që nuk letet kalonte askush, policia erdhi dhe tha që s'ka problem për karantinën se duhet të ruajmë afatet, se na ikën pasaj. Po të u liksin, pse nuk shkojnë ta marrin këta që mos bllokoheshin afatet? Ha? Këta tjerë që dolën tek 184, pse i lejuan këta që te kaloheshin afatet e prokurorisë? Apo kur bëhet fjalë për protestues, futen gjithë brenda këta. Gjithë në përgjigje. Kemi 3 vjet tu në përgjigje. Çdo javë tu në gjyq. Zoti Balliu, a mund të dalim pak tek procesi? Fal një minutë. Ky është raporti i OKB-s. A lidhemi çështën tuaj? Po po, ky është raporti i OKB-s. Raporti i OKB-s thotë që në Shqipëri nuk arrestohet asnjë për aferat korruptive, të cilat janë në rritje. Çështën tuaj direkt. M'fal, të cil kush raporti i OKB-s? Jo, nuk ka lidhje. Po flasim për procesin tuaj, zotë Balliu. Po pra, po flasim për procesin tim, i cili është bashkë me banorët e UNAZ-s, që kemi qenë në protestë. Se për çfarë duhet zgjasi 3 vjet një proces, e kam qenë apo s'kam qenë në protestë? Unë kam qenë në protestë. E kam pas skenari që kam qenë në protestë, e prap do dalim në protestë. Kush më mohon këtu që kam qenë apo s'kam qenë në protestë? Kurse ata cilët kanë vjedhur, atje tek UNAZ-a 40 milion euro, tek inceneratorët, tek dosja 184, ta thot dhe OKB-ja, që këtu në Shqipëri nuk arrestohet njëri, as për krimin organizuar, as për narkotrafikun dhe as për një gjë. Dhe sot këtu kërkojnë të arrestojnë banorët e UNAZ-s me fjalit dhe dëshmit e një policie e kapur tërsish nga krimi organizuar, nga droga, e kapur nga politika, dhe i tregohet atyre se çfarë duhet dëshmojnë ata për mua. Kurse kemi 2 vjet e gjysmë dhe nuk kemi parë një grafi të këtij policit, Klevis Karafilajt. Një grafi të kraut thyer. Kemi 2 vjet në gjyq. Ku i kanë provat? Pra ju po thoni se po manipulojnë provat. Po patjetër këto janë skemat e sigurimit të shtetit. Ti e ke policinë e shtetit. Sot drejtohet nga ish bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Unë ju kam nxjerrë me emra. Shkoni merri dali njëri nga ato të mëdhin gjyq, t'ju jap provat, t'ju jap dosjen. Shkoni pyeteni qoftë autoriteti dosjeve, nuk ka asnjë. I kam të gjitha të dokumentuara. Këta janë emrat të cilët unë përmend, nga Gjovalin Loka, nga filtra i Arben Dervishaj, i kam të dokumentuar, kanë qenë bashkëpunëtorë sigurimit shtetit, dhe me skemat e sigurimit shtetit, me shkollën e sigurimit shtetit, këta sot po dënojnë qytetarët. Çfarë bënte sigurimi shtetit? A nuk shpifte për qytetarin e thjesht për ta arrestuar? Me dëshmi të rreme? E njëjta gjë po ndodh këtu. Kush janë dëshmitarët? Policët. Kush policë? Policët e Sandër Leshaj. Policët që mbronin parcelat me kanabis. Cilët policë? Kush janë këta policë që në nxjerrin? Kush janë këto dëshmitar që dilkan nga hiqi? 9 dëshmitar, atje të 9 policë. Si zgjetën një qytetar këta për dëshmuar kundër nesh? Sepse kjo është një diktaturë, tu ka një regjim. Po këtu ka vetëm një lajmë të mirë, që këta kanë 4 muaj kohë.
Dhe pas 4 muajve këta do t'i duhet përballen me gjitha padrejtësitë që i kanë bërë qytetarëve shqiptar. Sepse në 25 prill këta do të largohen. Por ajo do të jetë vetëm hapi i parë. Do na takojnë ne, do i takoj Partisë Demokratike, qytetarëve shqiptar që të rikthejnë normalitetin këtë vend. Do janë mbushur sot, kam qenë gati 2 ora aty brenda. Nuk shoh asnjë gjyq për afera korruptive, janë gjithë qytetarë thjesht. Njëri për 16 shkurtin, për 16 shkurtin, një familje atje, janë 4 të arrestuar. U keni ngatruar godin, zoti Balliu, sërspaku këtë nga ana tjetër që ka në juridikcion për të hetuar ato vepra penale. Po ndua të bëj një pyetje tjetër, duke qenë se nuk ju nuk keni më mburojën e deputetit, a ndjeni fiksuar përballë drejtësisë? Unë dua të di ku do arrestohen ton. Nuk e kam unë te Godina, ai arreston kjo apo ja arreston ajo? Ti arrestoj, po pra ti arrestoj një, ti e ke fiksimin te Godina. Unë kam te gjykata. Gjykata të shkoj, ti arrestoj ata të cilët po vjedhin. Për sa i përket akama, s'kam frikë. Unë po të kisha patur frikë, unë nuk rria 2 vjetë duke u përballur me policat çdo ditë. Po ti kisha pakur frikë, kur u arrestova herën e parë, kisha ikë shtëpi, nuk dilja prap. As unë, as kolegët e mi, atë punë kemi vërtetuar. Ne kemi 30 vjet që e vërteton antarët e Partisë Demokratike që nuk i trembën komunistave. Sepse këta nuk janë asgjë më shumë, asgjë më pak se sa bitë e tërve tyre. Dhe nuk është filozofi politike, ne po e japim me prova. Kur ne thoshim që regjimi funksionon me sigurimin e shtetit, sot me kë po funksionon? Ai Loka që sulmoi artistët dhe shëmbi teatrin. Loku, çaj ka Gjovalini. Ai ishte, a është bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit, dali ta mohoj. Si e kaloi vetingun kë? Po ai që u ka për OFL-n, edhe ai ka qenë me shkollë sigurimi, nuk lejohet me liçet, ishte aty, po ishte kryetari i OFL-s ai. Dhe tashi na del që pas ka qenë i korruptuar. Këta janë një regjim diktatorial. Këta janë kanë 8 vjet që vjedhin qytetarët shqiptar. Dhe e them dhe e përsëris, i vetmi lajmi mirë këtu është që Shqipëria ka mundësi të bëhet, ka nevojë për një qeveri të përgjeshme, ka nevojë për një politikë të përgjeshme dhe është esenciale që më në fund këtu të largohen thetrat e politikës nga gjyqtarët, nga gjyqet, nga drejtësia, sepse ka gjyqtarë këtu që kanë më shumë telefonata me politikanë sesa me familjarë tyre. Ka gjyqtarë këtu të cilët para se të shkojnë gjyq duhet bëjnë 7 telefonata me 8 deputet ndryshëm. Prandaj unë e theksoj dhe njëherë, ajo që po i ndodh banorëve të Unazës, që vinë këtu çdo ditë për të përplasur me gjyqe, duke paguar dhe shpenzuar shumë amarra mendse për avokatët, ju e dini më mirë se unë se ju i ndiqni për ditë të gjitha çështjet e ndryshme se sa kushton një avokat. Dhe ka 3 vjet që këta 2 vjet që këta qytetar paguajnë avokat për qindra çështje. Mesatarisht një banor i Unazës ka 30 çështje. Ka 30 gjyqe, un kam 318 procedime penale. Duhen 7 breza që të mbarojmë ne këto gjyqe. Dhe për çfarë? Për të njëjtën protest. Pse nuk i bashkon prokuroria? Kush ma jep një përgjigje? Pse nuk i bashkon prokuroria kur bëhet fjalë për të njëjtën çështje, për të njëjtën protest? Pse nuk i bashkon? Se do t'i mbaj këtu. Do t'i dëmtoj ekonomikisht, do t'i bëj presion vetëm për këtë arsye. Dhe për çfarë? Se pas kemi dalë në protest. Nuk e kemi mohuar kurrë që kemi dalë në protest. Do s'ka nevojë për gjykat, s'ka nevojë që të pagoni ju para nga taksat tuaja me mira çështje këtu për Unazën. Që të vinë gjyqtarë dhe thonë a ke qenë ti apo s'ke qenë ti në protestë. Kemi qenë në protestë. Çështja është pse protestuam, se u votën 40 milion euro, pse nuk shkojnë të kapin banditët që kanë vjedhur, pse ku iku ai arrëshës afrim qendrës, se u zhduk një vit atje në Kanada, dhe vetëm kur na u kthye pasaj në Vlorë, praktikisht sot kryetar bashkie. Pa jo Sonila Qato që erdhi, hyri, doli, nuk u mor vesh. Pse hyri dhe doli ajo? Çan këto emërime 4 mujorshe? Pse hyrën e dalin nga arrëshëja? Për Milot Baldren, keni parë njeriu që po vjet dhe ka dokumenta tjera për të njëjtin biznesmen anë kënd që po vjet në një rrugë tjetër sot. Dokumenta fakte konkrete. Një prokurorisë. Urdhro? Drejtoje në prokurorisë. Jemi drejtuar. Më thuaj cila dosje nuk ka shkuar në SPAK, cila dosje nuk ka shkuar në prokurori. Jemi drejtuar. Nuk i drejtuan prokurorisë në për 184, ne çuan në dibër ata. Pse çuan në dibër ata? Atë prokuror, gjyqtar, deputet, biznesmen është Hymer Lala. Ku ka atje drejtësi? Kush do ta bëj drejtësinë atje? Pse s'kishin këta guximin të përballeshin me SPAK-un? Ku janë sot të dënuarit për inceneratorët që janë vjedhur parat? Ku pse nuk ka një raport nga qeveria, pse nuk ka një diskutim në parlament për miliardat e euro të nxjerra nga kontrolli i lartë i shtetit që janë vjedhur dhe është bërë dëm buxhetit të shtetit? Kjo është drejtësia, që të futen në përburgje ata cilët janë vjedhur. 6 muaj burg ka bërë ai Dorian Protoduari, muaj burg ka bërë një
banor tjetër, edhe vetë zoti Katira i këtu. 2 muaj burg ka bërë, po këta sa muaj burg kanë bërë që i kanë vjedhur parat? Edhe juve. Po dhunën ndaj gazetarëve që kanë ushtruar, kush ban përgjegjësi? Po për ato versionet e dëshmive dhëna nga policia, kush i ka firmosur? Pse nuk del letra kush e ka firmosur? Kush është personi që ka firmosur 3 variante të ndryshme për sa i përket vrasjes Klodian Rashës? Pse nuk del? Ku pse nuk del fakti që gjysma e banorëve të Unazës atje janë ende në gjyq për shtëpiat e veta, janë ende në gjyq për shtëpiat e veta dhe këto ju kanë prishur shtëpinë, është ndaluar me ligj. Nuk e prish dot për sa kohë është në çështje gjyqësore. Është në gjyq. Prandaj edhe një herë që edhe juve mos u zgjat, duke ju falendëruar shumë për mundësinë dhe transparencën që bëni këtyre çështjeve. Ka vetëm një lajm të mirë sot në Shqipëri që pas pak muajsh këta do të marrin atë që meritojnë. Shqipëria mund bëhet dhe nuk ka nevojë as të bësh në shkencë, po mjafton të bësh një qeveri normale, ku të jetë investimi i qeverisë, të jetë tek qytetari. Qytetari duhet të jetë i para, rrugët bëhen për qytetarët, jo për biznesmenin. Ligji duhet të funksionojë për qytetarët, jo për një individ caktuar politik apo çfarë do lloj. Prandaj edhe një herë për ta mbyllur, doja t'ju falenderoja për transparencën. Ju siguroj, ne këtu do të jemi prapë, mbas një javë ne këtu do të jemi prapë, dhe sa herë na thrasin ne këtu do të jemi prapë, por nuk do të lejojmë që pushteti politik i degraduar, i droguar, e një kryeministri i cili është i përfshirë në të gjitha aferat korruptive si arkitekti i vetëm i çdo afere korruptive në Shqipëri, të na bëj presion apo që ne të stepemi, ne këtu do të jemi, do të denoncojmë. Dhe ju thash dhe përsëris, për të njëjtën kompani që Transparency International flet ANK-ja, ka një tjetër aferë korruptive të po kësaj kompanie, ku ndërtohet pa leje ndërtimi, ku rritet me 5 fish çmimi i rrugës nga projekti fillestar. Të gjitha këto do të vazhdojnë denoncimet derisa drejtësia të bëjë punën e vetë. Ne nuk stepemi. E vetmja lajmi mirë që me datë 25 prill, këta të gjithë do të ikin atje ku e kanë vendin, duke filluar me Edi Ramën dhe gjithë njerëzit e tij. Faleminderit.